Populli të një Shumir Ty dhe Malupin tjetër Sali, qytetarët masakrojnë presidentin Meta. Do merrni prasin e Tritanit, të Falamonit. Presidenti Ilir Meta postoi mëngjesin e sotëm një këngë të dy muzikantëve zviceran të cilët ja kishin kushtuar shembjes së teatrit kombëtar. Përmes këtij postimi Meta bëri sërish thirrje për bashkim dhe revolt kombëtare në emër të mbrojtjes së demokracisë. Mirpo pas kësaj thirrje të shumtë kanë qenë edhe reagimet e qytetarëve. Po për Floririn, do të bëjnë ndonjë këngë këta? Pyesni se ndoshta nuk din gjë dashkretët, se ndoshta nuk din as për vilat e Lalzit. Populli të një Shumir Ty dhe Malupin tjetër Sali, kështu që këndoni këngën se për të tjerët do merrni prasin e Tritanit, i shkruan një qytetar. Ja disa prej komenteve të tyre.